zeza është diçka që mund të pëlqen, është sikur se Bright, nuk mund të qëndrojnë në koleksionet e mia ose në hapësirat tona pa një koleksion të zi. Interesant është, Valdrin, duke menduar që këtë periudhë të jetës ti e ke patur me shumë ngjyra. Duhet ta themi këtë. Po, dhe është koleksioni që po vjen me shumë ngjyra dhe shumë ngjyra të tezura. Por në botën artistike ndonjëherë ti don një femër e cila është shumë confident dhe që ka vetbesim. Kontron karakteri saj dhe ngjyra e zezë që i jep ajo. Do thotë kohë të fundit ma shumë të shiron vibes se sa ndoshta edhe shitje ose gjëra komerciale. Kush do jetë the new black këtë verë, mendon? Se gjithmonë ka nga ndonjë ngjyrë që del shumë në modë dhe edhe domethënë shpreha klishe që përdoret është, si thua, e bardha është the new black, e verdha është the new black. Në koleksion, ne në koleksion e kemi the new black është ngjyra lime, është ngjyra gjelbërt e lime. Okej. Okay. Ngjyrën kryesore të koleksionit, pastaj kemi ngjyrën e portokallt, portokalli. Kemi ngjyrën e verdh, kemi ngjyrën e kaltër qielli, kemi ngjyrën hiri. Dhe do të thonë është një paletë, një gamë e madhe ngjyrave të ndezura, të cilat shumë pak janë pastel, por janë shumë të ndezura, janë shumë shpërthyese. Okay, kemi shumë fundore, kemi shumë gura, kemi shumë kristale. Dhe do të thotë në brendësinë time e ndjeja nevojshme një balancë mes gjitha ti glamurit që po vjen dhe një koleksioni shumë urban se Valdrin Sariti Black.